Gazetarëve, ndërkaq shohim që dhe kryeministri Rama po del tani, në fakt kishte një informacion, por i pakonfirmuar, por ta dëgjojmë kryeministrin. Besoj që i dëgjuat vendimet e qeverisë sot. Unë kam dalë për një arsye tjetër që nuk ka të bëjë me mbledhjen e qeverisë, por ka të bëjë me një zhvillim që unë e konsideroj shumë pozitiv lidhur me procesin e verifikimit të transaksionit për blerjen e tokës në Zvërnec, që do të thotë me sqarimin e plotë dhe përfundimtar të origjinës së fondeve të kaluara përmes bankës dhe me çlirimin përfundimtar të investitorëve që tani më janë dhe pronarë. Ndërkohë që nga ana tjetër, unë e konsideroj po ashtu shumë pozitive që SPAK-u ka vendosur të mbajë të ngrira fondet pa i lënë të kalojnë tek shitësi, për të cilin ka një proces hetimor. Kjo në këndvështrimin tim është shumë pozitive edhe për këdo që pretendon pronë në atë territor, sepse tani më çështja e origjinës pronës është një çështje që do të mbulohet nga një hetim tërësisht i pavarur dhe profesional përmes SPAK-ut dhe në të dyja rastet rezultati do të jetë një rezultat i padiskutueshëm nga pikëpamja ligjore, ndërsa nga pikëpamja e pretendimeve do t'i japë fund çdo spekulimi, çdo manipulimi, çdo pretendimi që nuk është i bazuar në ligj. Në rast se shitësi ka një origjinë legjitime të pronës, do marri paratë, në rast se nuk e ka, natyrisht që paratë do t'i mbeten Republikës së Shqipërisë dhe patjetër që ato do t'i do të përdoren për cilindo që do të provojë se pretendimin mbi pronën e ka të bazuar. Kështu që këtu merr fund çdo lloj shqetësimi i atyre që janë pretendentë të sinqertë të pronës dhe çdokush tjetër që shfaqet si pretendent me Shqipërinë e shqiptarëve në gojë dhe me kurdisjen e duarve të tjera nga mbrapa, mund të vazhdojë të shfaqet, por nuk është më problemi ynë. Nëse ka pyetje, jam në dispozicion, por kam një kohë të kufizuar sepse kam një tjetër komunikim që nuk mund ta lë me dikë jashtë vendit. Eksiola Shehu, Euronews Albania, Zoti Rama, një ditë më parë ju i bëtë thirrje protestuesve që të uleshit për dialog dhe të bisedonit. Por ata vijuan të protestonin në ditën e tretë përpara zyrës tuaj dhe deklaruan se pa dorëheqje nuk ka dialog. A keni ju një kundërpërgjigje për ta të cilët kanë lajmëruar sërish sot në orën 18 një tjetër protestë? Dorëheqjen e kujt? Tuajën. Aha. Kam, po, kam një përgjigje. T'i referohen arkivit të gjatë të këtij filmi të vjetër, se tani më këtu s'ka asgjë të re. Unë nuk kam kërkuar të bisedoj me asnjë nga ata që për mua janë të kurdisur dhe janë të çartur. Kam kërkuar të bisedoj me ata të cilët kanë votuar për mua.